Kolegu Kërstin. Edhe ajo kalon për një ditë, jam i sigurt. Replik, një minutë. Replik për Kërstishin. Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë, Bia Serbe, inteligjenca tyne, ka databazën e gjithë personat që i kërkon. Po. Kryesisht janë të UÇK-s, edhe personat të veshur me pushtete që operojnë me informacionet rëndësishme mbi Republikën e Kosovës. Edhe figurat të tjera. Ndaj atyre ekziston ajo listë në kufi. Kjo ata nuk relativizohet kështu. Ata do të sahar përpiqen me kalu kufinin. Duhet me ju nënshtru kontrolleve, maltretimeve, pyetjeve, edhe maltretime fizike mbase, e tjera tjera, vetëm për me synu, ose mi rekrutu, ose me qa me thonë, me... Por eksperienca dekadore në mëson diçka tjetër, që e kemi pas policë të arrestuar nga rajoni e mitë. Nga mas 24 roja, koni lirua. Zonë do këtë që asë kush në Beograd nuk është e qmendur që nuk lejon... Oshtë është nështë e qmendur, një po një iluzion po. Sepse, adin, ku ka argument më të lirë... Jo me kokën e nxekë të lutën. Që me kokën e ti e ki kapacitet. Që me kokën e ftohtë. Ka dalë. Se po ja të rezh vëmendjen se është duke... Jam sigurt. Është duke folur me emocion.